Kur na u tha që 51.1% nuk mjafton. E tash nëse s'mjafton 51.1%, atëherë duhet me shku pra 60%. Duhet të shpresoj që ti na bjorë, që në Zotit të shnet. Që të nashë. Mirënjohës, më shumë mirënjohës jemi jo veç për prezencën, po edhe për punën që po e bani. Keni një bo një punë shkëlqyeshme, po vazhdoni apet, uroj që të keni sukses, të kemi edhe ne sukses, se aty jemi edhe ne, po ju jeni lokomotiva që na prini. Por jemi në aso rrethonash të cilat nuk i kemi zgjedh vetë, kur na u tha që 51.1% nuk mjafton. E tash nëse s'mjafton 51.1%, atëherë duhet me shku pra 60%. Po, diçka nuk është në rregull me këtë insistim të madh që mos me të pranu fitoria, që mos me të respektu rezultati, tregon që i kena disa sfida të mbrendshme si shoqni edhe si shtet. Faleminderit shumë për pritjen. E inshallah shihemi gjithë për të mirë, ju dëshiroj shëndet e suksese në jetë me gjithë familjen.